Name ist Binz, ich bin die Direktorin der Schule. Wir sind eine sehr große Schule für eine Volksschule. Wir haben 18 Klassen mit Kindern aus allen Staaten, fast der ganzen Erde. Und wir haben für die Kinder eben verschiedenste Angebote, besser Deutsch zu lernen, Deutschkurse, aber eine ganz wichtige Voraussetzung, auch ihre Muttersprache von einem Lehrer zu lernen. Und da haben wir den Albanischunterricht, wir haben Arabischunterricht, wir haben Serbokratisch. Du bist geboren, ja. Wenn ich meine Bande habe, dann bin ich geboren. Ich bin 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 geboren. Po po, flima hy nuk dhe, po ti nuk dhe do. Se të dal ke tu e kam shumë një, ke tu ka i tu e dhe në kryshin dhe i matë. Mari që të përmëzoj që të futësht e dal ka fazja tje që është ende isma dhe është apun e për nga i, është i ti për një që të të përzirë. Vërtet? Të futëm betëm në ka faz? Ta hum dhërin time? Që është të rrje më në hajë pjetë dhe është të shishme se të banë. Që më kaj kotë të bisetoj me tjo elefant, po shkoj të ndonjë kafshë tjetër. Të në gjëtjetë o Luan, të gjëtjetë pra. Jitë më bëti kashë dhe të më bëjë në sytë? Unë nësë që ditë që është më bëti. Po pëse përri i mbyllu në kafazë? Sepse kështu i tonë të gjitha kafshët. Jo, jo, nuk e tonë të gjitha kafshët. Kafshët janë zakonisht të lira. Kështu duhet që të është edhe ti. Deshë të hapësh derën? Se të hapësh derën, dyrët janë për të mbajtë në mbyllu në tonë në mbrojnë nga rëzitje. Kratë që fika qatë qenë ke bërë, nuk e disë të parë të tua kanë qenë mbretër të savanës. Unë asë për kuptoj asa të tja të lutë në lete që është më për shkotje, që unë në të qendër të bukur, që është të kuptoj, disë në shashtrire në kafazëve. Dë më thëmë edhe endër ishe në kafazë, të ikë për teje sa në qënë qmendur. Të në gjëtjeta, të në gjëtje, që mos të lësh në rrët, të pengon ka fazi. Jo, më që të në në përkoj, nuk ka këtë të shkoj në mje. Ja, e shë se si dhe në rrët, i ja po të ishë të rëmi se pashku, ose hi në atësh, ose hi në atësh, ka faz, e shprazë të një mishqinja. Unë të hyë në ka faz? Që të mos të është me faqë të kafshë, të vitë. A të me faqë të kafës se ka kafës, të vetin e diti sa kafës nuk ka kafës për këtë dhe. E di e di? Ti nuk ti nga gjë. Ko nuk po e di e sa që knatë sujtë a fron jetë me kafës, a fron jetë kafës. Ikë mos rrëla me deti jetët e tua. Morë dhe vesh. Të në gjëtjeta, të në gjëtjeta. Shte kam bërë të jemë huar kapë që një Roma i në. Nga që me qëtë në të dua dhe finë të një papagatë. Qa në thimi? Të një papagatë të marë, i në të qëtë të dikë nga papagatë. Dhe? Dhe të grejë e sotë për në. O hëndë dhe dhe më shka në gabi qatë, o në bërë dhe për një kokër një. Nuk po marë për e dhe. Të qëtë të qëtë. Nga ka një rëve një qatë. Të marë i në kësë Në rostë në arë bujarë, se në gridë në meritarë.
shufraj me tani, me gitarë me zinxhir, e nuk po na letë të vijë. Humbi midis malit, vitim sa na zetë malit. Ska orë, ska si ka fazi, me grillat e portat e tia, po na bon galeria. Dhe me thonë dhe vetë i kalbën për ka fazin. Po si, aj, është shtëpia ime. Te iki sa me parë nga ky vend i çuditshëm. Do të kthehem kur të ndoj breza e ta kuptoj qëllimin tim. Kur të mbret mendja e të filloj shikimi. Elefante. A jemi cukaj. Duame. Erë një përëtë. Dekra. A të në sutaj. Majmure. Dhe bizbide. Dhe robër. Këtë drome ka shkruar. Arif dhe mollë. Da shkif që dhe arif dhe mollë. Ha të gjithës teatër shtë këshkim. Ne porësi. Gjua nënës, të dashur fëmi, ju që jeni në Shqipëri dhe ju që jetoni në vend tjera të botës. Duhet ta dini se gjua nënës është që qumështi nënës që arrit fëmijën me shëndet dhe me dashuri. Ne përmjet sa ju me një dijet e para edhe gjua e huaj të jep dijet, por ajo nuk është gjua zemrës huaj, se dhe zemra ka gjuën e vetë. Zemra një francezi fletë frangjësht, zemra një italiani fletë italisht, zemra një anglezi flet anglisht, ndërsa zemra një shqiptare flet vetëm shqip.